Vajzat në Shqipëri janë më të mirë arsimuara se djemte, megjithatë ato e kanë më të vështirë që të punësohen. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, 38.7% e femrave në vend janë me arsim të lartë, ndërsa te meshkujt ky tregues është në nivelin 26%. Nga ana tjetër, shkalla e punësimit të gratë është 52.3%, ndjeshëm me ulët se të burrat, nivel që arrin në 71%. Qofse nuk ka pavarësi ekonomike, e cila lidhet patjetër edhe me vendet e punës në dispozicion për këto vajza dhe gra, me mundësitë e zgjedhjes që ato kanë, me ndalesat e shumta para gjykimet, pengesat që ato hasin për vendet të ndryshme pune që mund të etiketohen si për burra, patjetër që është problem për ato edhe për në fund të ditës për gjithë shoqërinë, komunitetin dhe familjet e tyre. E para ka të bëjë ende me këtë hendekun kulturor që ekziston në Shqipëri, ku femrat apo gratë shikohen më shumë si përgjegjësit apo kujdestarët e familjes, sesa personat të cilët mund të dalin në shtëpi të punojnë dhe të kontribuojnë financiarisht me të ardhurat apo me punën e tyre jashtë shtëpisë. Hendeku gjinor vërehet edhe te niveli i pagave. Sipas të dhënave të Instat, në vitin 2020 një grua u pagua mesatarisht me 51.679 lek, shifër kjo 6.6% më e ulët nga ajo e një burri. Bëjnë pikërisht të ndarje, duke menduar apo duke paragjykuar që burri ka më shumë nevojë për paratë, sepse është në thonjza kryetari i familjes dhe duhet mbaj peshën më të madhe. Aty ku kërkohet më shumë kërkohen më shumë punonjëse, janë kryesisht industria e fasonerisë apo ajo e prodhimit dhe këto industri janë të përqendruara në zonat rurale. Kjo i bën që kërkesa për staf të jetë kryesisht gjinia femërore dhe ky lloj sektori aktualisht ka një pagesë minimale ose diçka më të lartë se minimale. Ndërkohë, përfaqësues të shoqatave aktorë të tregut punës nënvizojnë se duhen miratuar strategji të posaçme, të cilat i kushtojnë vëmendje kryesisht forcimit ekonomik të gruas.